Kërkimi në sektorin e naftës nuk ka sjell për ekonominë dhe për qytetarët asnjë pikë nafte të re. Për më tepër, në mënyrë të qëllimshme, në emër të interesave korruptive dhe klienteliste, Sali Berisha ka krijuar kushte për një shfrytëzim barbar pa asnjë kriter të naftës në Shqipëri. Shkrirja e Institutit të Naftës, eliminimi i mbikëqyrjes të prodhimit dhe monitorimit të impaktit në ambient janë veç disa nga veprimet e kësaj qeverie që kanë mundësuar daljen jashtë kontrollit të këtij sektori të jetë të rëndësishëm për ekonominë shqiptare.